Përshëndetje, Bujar. Përshëndetje. Si je? Mirë, mirë. Është mëngjes, ora 6:40, edhe inshallah në folim jerm. Pak vonë si pas standardit ti. E kam vërejt se ka qenë prej mëngjesit në fushat, nuk dilshim minutat brenda ditës, a çka ndodh? Jo, realisht nuk ka qenë ndonjë trik elektoral, them, po sinqerisht ashtu e kam, unë zgjohem herët, pak mendoj që profesioni ma ka imponu si kirurg, se në kirurgji nuk keni orar. Dhe pastaj edhe duhet herët zgjohem. Pastaj unë edhe fëmijët i dërgoj në shkollë. Edhe gjithë ajo ma ka imponu një çfarë ritmi, unë pas deri në 5, pas 5 nuk mundem edhe diellit të blej. Edhe ajo është pak edhe vështirësi, se njeriu don ditën të pushon atë, edhe po unë nuk mundem. Edhe prandaj edhe kam fillu edhe aktivitetet në këtë periudhë, po ajo u bë si temë e fushatës, puna e zgjimit 5 mëngjes, po edhe një premtim që e kam bë publik edhe mendoj që është me rëndësi. Kam thënë se si kryetar komune prej në 5 e gjysë deri në 7 e gjysë do hecë në kamë nëpër rrugët e Çairit.